Një delegacion i bashkisë së Beratit i cili po kryesohet nga kryetari Petri Cinaj, nga dita djeshme ndodhet në Prizren. Ky delegacion të shtunën është pritur në zyrën e tij edhe nga kryetari i komunës Mytajer Haskuka. Niko Qiri këtij takimi Haskuka tha se ideja për këtë vizitë është hedhur gjatë një takimi të përbashkët të krerëve të këtyre qyteteve në Amasja të Turqisë, që Prizreni dhe Berati të bashkunojnë gjysh në radhë të parë rreth çështjes së trashëgimisë kulturore, pasi që Berati ndodhet në listën e UNESCO-s e që edhe Prizreni pretendon një gjë të tillë, bashkëpunimit në sferën e arsimit dhe të ekonomisë, si dhe arritja e marrëveshjes që këto dy qytete të binjakzohen zyrtarisht me 10 qershor në jubileun e 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, theksoi kryetari Haskuka. Bashkia e Beratit ka kaluar në një fazë të mundimshme për, domthonë, për të qenë në listën e UNESCO-s. Aty pa të dakorduar që kemi një bashkëpunim me komunën e Prizrenit dhe që të kemi një asistencë shumë të mirë nga bashkia e Beratit. Po jo vetëm ajo, në të njëjtin kohë ne mendojmë që duhet të rrisim bashkëpunimin edhe në aspektin e arsimit, edhe në aspektin e ekonomisë. Masi sot kemi pas edhe një panajir të prodhimeve vendore në komunën e Prizrenit, pa të mbërë një thirrje, domthonë, bashkisë Beratit për vizitë në Prizren. Dhe sot mas shumë vizitave që, ose shumë aktiviteteve që kemi pas, tani e bënëm në shkrimin për marrëveshje të vullnetit të mirë për binjakizim, si e dini janë disa procedura në komunën e Prizrenit për të binjakizuar, dhe besoj që këto do ta konkretizojmë deri me datën 10 qershor, kur edhe është 140 vjetori i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në shkrimin e marrëveshjes dhe fillimin e bashkëpunimit të ngushtë ndërmjet këtyre dy qyteteve të rëndësishme të shqiptarëve, e vlerësoi lartë edhe kreu i bashkisë Beratit Petri Cinaj, i cili tha se rrugët e afërta tashmë që janë ofruar mundsojnë prosperitet për të dyja komunat tona, u shpreh ai. Unë e shikoj interesante këtë lloj bashkëpunimi. Largësia gjeografike është më pak se sa 3 orë nga Berati në Prizren dhe shumë shpejt mjaft student, mjaft specialist, mjaft turist mund të vizitojnë qytetet tona në një harë kohorë shumë të shkurtër. Distanca e dikushme është të shkurtuar shumë, distanca shpirtërore është shumë e afërt, distanca e gjakut dhe miqësisë me gjithë popujt në Ballkan është shumë e afërt. Kështu që unë e shikoj një rrugë shumë të ngushtë, por të suksesshme të bashkëpunimit midis Prizrenit dhe Beratit. Para daljes së bashkëbiseduesve të sotëm para medjeve, është nënshkruar marrëveshja miqësisë së mirë, e cila pritet të kurorëzohet me aktin zyrtar të binjakëzimit në interes të këtyre dy qyteteve historike shqiptare.